Selinoja është një nga perimet më të shëndetshme. Edhe pse shija e saj mund të mos jetë e preferuara juaj, ka shumë mënyra për ta kombinuar atë me perime të tjera në mënyrë që të jetë më e këndshme për t'u ngrënë. Ajo ju ndihmon të humbisni pesh, ndihmon në tretje, shpesh përdoret si diuretik sepse ka veti pastruese. Ul inflamacionin, nëse vuani nga astma, selinoja është e domosdoshme në dietën tuaj. Ul tensionin e lartë të gjakut, përmirëson shëndetin e syve. Gjithashtu përmban përqendrime të larta të fitonutrientëve të cilat janë gjithashtu të mirë për syt. Ul stresin. Nëse keni probleme gjumin, mund të konsumoni selino para se të flini.